Fatmir Gjeka është zjedhur si kryetari i arshëm i komunës e Ulqinit. Si pas medjave malazeze, lideri i partiz demokratike Gjeka është zjedhur kryetar pasi për të votuan 17 deputet komunal. Në seancën i naguru si të kuvendit komunal të Ulqinit u betuan edhe antare të rita asambles, dërsa kryetari i kuvendit u zjodhë Fuad Hajibeti. Me gjise partiz shqiptare humur shumisë në kuvendit komunal të Ulqinit, në zjedhin e Gjeka s'kan dirmuar votat e një partije opozitare malazeze.